Dy fitoret e fundit të Vllaznisë kanë qenë shumë të rëndësishme, por nuk mjaftojnë sepse skuadra ende nuk ka dalë nga pozitet e vështira ku ndodhet. Kjo është deklarata e bërë nga sulmuesi kryesor i saj Gjevahir Suge në konferencën e saj për shtyp. Ai shpreh se skuadra duhet të vazhdojë fitore për të shmangur sa më parë rënjen, që do ishte një turp i madh për të gjithë nëse do ndodhte. Mo kalu me dy nesh shumë të rëndësishme, fitu me 6 pikë. Shumë pozitive, por jo që kena dalë alas kena dalë sipërfaqe sepse thjesht kena kalu vetëm një shkallë. Duke ditë që prap Durrësi aty është, kena neshe të vështira dhe do t'i marrim gjitha si që kena më neshen me Lushin, që ishte jetike për ne, të jetën gja do jenë edhe neshe të ashme, sepse nga momentin moment, futbolja është i tillë që mund është me një humjet që në prap aty ku ishe dhe na për me shpetu jenë ato lujtë. Njëllë matë madhe që me Rav Vllaznia, së punë është mija një të vetës, si unë, si tanë drejtuesat, tanë njerëzit aty gjithë futbolistët, për ne jena kushente kjo pjesë, maksimalisht jena të përqendruar për me mas me lanë me dyshut, sepse ne po bim. Suke ka folur dhe për ndeshjen e rallës, atë të sështunës me luftëtarin për të cilën është shprehur. Shumë e vështirë, asë nuk diskutohet. Për ne ishte e vështirë edhe nesha Lushnjës që ishte poshtë Gjirokastër, që dhe vend një fundit, e jo Gjirokastër, që ka tërgu këta neshët e fundit që ashtë ekipi pa thyshe. Edhe duke pa dhe pozicionin që ne e kena Gjirokastër në sipër, ne detyrimisht do arrim që ti marim absolutisht pik, 100%, shkojmë për marë 3 pikshin edhe shpresojmë, në qovë se një 3 pikshë në anën tonë Gjirokastër, besoj që do jetë një qetësi absolute. Në fund sulmuesi kryesor i Vllaznisë ka lëshuar edhe një batut, por është pyetur për peshën e tij. Për peshën? Po. Është shumë e rëndësishme të lush me peshë, pa peshë lulli Ronaldo. E rëndësishme është në kampin Shkodran ka filluar të rikthehet buzëqeshja. Ekipi ka besim se mund të dalë që të vazhdojë serinë e rezultateve pozitive, aq që do mos dosh në këtë periudhë, dhe Suke ka premtuar një gjë të tillë.